Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi sërish tek problematikat e thekshme me të cilat përballet Kosova dhe Serbia. Do të analizojmë gjithashtu edhe angazhimin tejet serioz të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të gjetur një zgjidhje afatgjatë të këtyre problematikave. Për ta bërë këtë bisedë, unë sot kam një të ftuar të veçantë. Është zoti Ivan Vojvoda, i cili në karrierën e tij politike ka qenë pra politikan aktiv, më pas ka qenë këshilltar për çështjet e politikës së jashtme të ish-kryeministrit të ndjer Zoran Xhinxhić, por edhe të ish-kryeministrave të tjerë. Zoti Vojvoda kontribon në shtypin ndërkombëtar me shkrime dhe analiza të shumta pikërisht për çështjen që po analizojmë. Zoti Vojvoda, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është privilegj për mua të flas me ju. Shumë faleminderit për ftesën. Mr. Vojvoda, zoti Vojvoda, doja të filloja duke ju pyetur, si e kuptoni dhe si e shpjegoni ju këtë situatë të rrezikshme dhe shpërthyese që u krijua së fundmi në veri të Kosovës? Well, certainly this is not good at all, and it stems from a number of events that preceded it. Of course, this whole Sigurisht që nuk është as pak e mirë dhe erdhi si pasojë e disa ngjarjeve paraprake. Sigurisht, gjithë kjo krizë që kemi mes Beogradit dhe Prishtinës, Serbisë dhe Kosovës, zgjat prej shumë kohësh, nuk do të kthehemi pas në histori, por të kthehemi te koha e përmbysjes së Miloševićit në Serbi, kur lindi qeveria demokratike me kryeministrin Zoran Xhinxhić, i cili e kuptoi që kjo duhej zgjidhur jashtëzakonisht shpejt, sepse nuk ishte pozitive për rajonin, as për demokracinë e vendeve tona dhe të rajonit, por për fat të keq, siç e dini, atë e vran dhe shpejtësia e zgjidhjes që kërkonte ai është zgjatur dhe ja ku jemi sot, mbi 20 vite më vonë dhe 10 vite pas marrëveshjes së Brukselit, që u realizua mes tyre kryeministrit Dačić dhe Thaçi dhe Catherine Ashton. Duhet ta rikujtoj që u firmos nga NATO dhe disa vendime nuk u përmbushën në atë moment. Mendoj se këto janë disa nga elementët që çuan në këtë situatë. And I need to recall that this was undersigned by NATO at the moment, and some things were not fulfilled at that moment, and I think those are some of the elements that have led to this situation. Zoti Vojvoda, presidenti Vučić e ka bërë kryeministrin Kurti fajtor për krizën e fundit, ndërsa kryeministri i Republikës së Kosovës akuzon pikërisht presidentin Vučić, i cili ka përdorur bandat kriminale që kundërshtojnë sundimin e ligjit, siç u shpreh ai. Si e shpjegoni ju dëshirën apo vullnetin politik të të dyja palëve për zgjidhjen e situatës së tanishme? Well, to make a very general point, I would hope that the leaders of our two countries, of Belgrade and Pristina, would themselves alone sit down and say, we have a problem and let's try and solve it. Now, there is a third actor in this crisis, and that is the... Për ta thënë në mënyrë të përgjithshme, shpresoj që udhëheqësit e dy vendeve në Beograd dhe Prishtinë do t'ulen vetë dhe do të thonë, kemi një problem dhe të përpiqemi ta zgjidhim. Në këtë krizë ka një aktor të tretë që është komuniteti ndërkombëtar, njësoj përgjegjës si dy aktorët e tjerë. Ne e dim që thirrja për zgjedhje në veri, në komunat e veriut, të gjithë ata që dinin sadopak për këtë situatë, e dinin që kështu do të ndodhte nëse votuesit serb nuk do të merrnin pjesë. Akuzat dhe kritikat e ndërsjellta janë tipike për politikanët, sepse flasin me publikun e tyre, votohen nga votuesit e tyre dhe do të përdorin gjithnjë argumente për të mbështetur qëndrimet e tyre. Në këtë rast, siç e dim, komuniteti ndërkombëtar i drejtuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian tha se kryeministri Kurti nuk u këshillua me komandantët e KFOR-it për lëvizjen e dërgimit të forcave speciale policore në veri dhe të instaloj 4 kryebashkiakët që u zgjodhen nga 3.4%, që mund të jetë e ligjshme, por nuk është legjitime. Pati edhe një paralajmërim që kjo s'duhej bërë. Kështu arritëm në këtë krizë. Në fund, si përgjigje të kësaj pyetjeje, unë do të shtoja se mendoj se kjo ishte situatë jashtëzakonisht e rrezikshme, por ishte përjashtim. Tashmë e kemi parë dhe do ta shohim edhe më tej tensionimin dhe zgjidhjen e kësaj situate.
will add, finally, in the response to this question, that I think this was an exceptionally dangerous situation, but an exception, and that we are already and we will be further seeing de-escalation and a resolution to this situation. Mr. Vejvoda, judging from your huge... Zoti Vejvoda, bazuar në përvojën tuaj të gjerë politike dhe diplomatike, pyetja ime për ju do t'ishte. Kryeministri Kurti këmbgul që e ka të gjithë të drejtën e botës të vendos kontrollin e plot në territorin e Republikës së tij dhe e akuzon Serbinë se ka përdorur bandat kriminale dhe duke i mbajtur këto komuna jashtë influencës së Prishtinës. Ai ka nënvizuar gjithashtu një pikë që ka qenë motoja në thuajse të gjithë intervistat për shtypin ndërkombëtar. Zoti Kurti shprehet, nuk do ta dorëzoj kurrë Republikën Demokratike tek bandat kriminale. Now, as I said, politicians say what they feel they need to say to keep support for them, but we are not alone in the world, nor is Kosovo. Siç thash, politikanët thonë atë që ndjejnë se duhet të thonë për të pasur mbështetje, por nuk jemi të vetëm në botë. As Kosova, as Serbia, as veriu i Kosovës. Ne kemi një situatë tipike evropiane. Nuk kemi nevojë të përsëritim të gjithë precedentet e mëhershëm evropian, qoftë në Irlandën e Veriut, apo në Tirolin e Jugut mes Austrisë dhe Italisë, apo në Schleswig-Holstein mes Danimarkës dhe Gjermanisë. Këto situata mund të çojnë sigurisht në konflikte të mëdha ose qeveritë kuptojnë në fund se mënyra e vetme për të ecur përpara është kompromisi. Kryeministri Kurti mund të thotë sigurisht atë që ju sapo cituat, por kjo nuk na çon drejt zgjidhjes. Ka edhe një tjetër anë. Ka komuna veriore në Serbi dhe që janë me 99% popullat serbe në veri. Pra mund të mos jetë e madhe, zyrtarisht janë rreth 50.000 njerëz, por të drejtat e tyre duhen respektuar dhe është një histori e tërë për këtë siç e dini, bisedat e Ahtis Sarit për Trojkan, që erdhi më pas, apo siç tha Kaja Ide, standardet përpara zgjidhjes së statusit, pari kujtuar gjithë atë histori të ndërlikuar. Fakti është që ekziston nevoja për të kuptuar se pa njëri tjetrin, kjo nuk mund të zgjidhet nga një vendim i njëanshëm. Complicated history. The fact is that there is a need to understand that without each other, this cannot be solved by unilateral decisions. Precisely, Mr. Pikërisht, zoti Vejvoda, kjo është edhe pyetja ime për ju. Folëm më herët për krizën e tanishme dhe mungesën e dëshirës dhe vullnetit politik për të kuptuar njëri tjetrin dhe për të folur me njëri tjetrin. Siç e cituat edhe ju me të drejtë, pa presionin e komunitetit ndërkombëtar, këto dy palë nuk do të mund të diskutonin fare me njëri tjetrin. Indeed, as I said, it would be wonderful if there was a sense of historical, regional and local... E vërtet, siç thash, do të jetë e mrekullueshme nëse ka përgjegjësi historike, rajonale dhe lokale që jemi në Evropë. Kemi diçka të përbashkët, duam të gjithë të futemi në Bashkimin Evropian. Ky është synimi strategjik i të gjitha 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Shumica prej tyre duan të futen në NATO. Këtu kemi Serbinë për jashtim. Do të besonim që ai synim i përbashkët strategjik çoi në përfundimin që duhet të zbatojmë vlerat dhe vlerat e Evropës janë kompromis historik. Kështu komuniteti ndërkombëtar ka një rol madhor dhe një përgjegjësi të madhe për të treguar se mund të arrihet thjesht një kompromis i vështirë, por mund të arrihet thjesht një kompromis, siç dim nga rastet e tjera evropiane. Always difficult, a compromise, but a just compromise can be reached, as we know from other European cases. Mr. Vejvoda, Zoti Vejvoda, teksa përgatitesha për këtë intervistë, disa citime tuaja të më tërhoqën vëmendjen dhe doja t'i ndaja ato me ju. Së pari, ju shkruani, ka mungesë dëshire politike për të kuptuar se është më mirë për të dyja vendet të ecin përpara dhe ta zgjidhin problemin, sepse nuk është mirë të kesh diçka të pasgjidhur gjatë gjithë jetës. Indeed, I say that very often from all of our private lives. If you have a problem in a family, one has to resolve. E vërtet, e them shumë shpesh në jetën tonë private, nëse kemi një problem në familje, dikush duhet ta zgjidh. Sigurisht mund të jetosh me problemin, por nuk është shumë e shëndetshme. Kjo vlen edhe për shtetet, për komunitetet dhe popujt. Mendoj se me që jetojmë në një hapësirë shumë të vogël, të kujtojmë që Ballkani Perëndimor, duke marrë parasysh problemet demografike, kemi rreth 16 milion njerëz.
Më pëlqen të them që është 1/3 e popullatës së Ukrainës, e cila numëron 44 milion banor, të shohim pak në perspektivë dhe ta ndihmojmë botën, duke i treguar që mund të jemi të përgjegjshëm. Më duhet ta them këtë në strukturën e përgjithshme, ku kemi një pushtim katastrofik dhe agresiv rus ndaj një shteti sovran evropian që quhet Ukrainë. Russia invading a sovereign European country called Ukraine. Mr. Vojvoda, Zoti Vojvoda, dua të përqendroj vëmendjen tek një tjetër shprehje e juaja. Ju thoni, duhet dëshirë politike dhe leadership në Beograd për të njohur pavarësinë e Kosovës. Ju e keni shprehur shumë thjesht, por në realitet, ky është një problem shumë i madh, apo jo? Isn't it? Well, let me correct you a little bit. Maybe this was a translation of something that I said, but what I say is that Kosovo is de facto independent since Serbia was defeated. Më lejoni t'ju korrigjoj pak, ndoshta ky është përkthimi i asaj që kam thënë, por them që Kosova është de facto e pavarur që kur Serbia u mund nga NATO në 1999. Shtetit serb ju desh të tërhiqte nga Kosova ushtrinë, drejtësinë dhe administratën. Ruajti sovranitetin mbi Kosovën nëpërmjet një fije të hollë të quajtur Rezoluta e Kombeve të Bashkuara 1244. Prandaj po negociojmë akoma për këtë çështje sepse dhe këtu më duhet të shtoj diçka. Këtu futet marrëveshja e Brukselit si një element i rëndësishëm ku kompromisi i asaj kohe ishte shumë i rëndësishëm. Kompromisi ishte që Serbia ta pranonte që policia dhe gjyqësori të përfshihej në Republikën e Kosovës dhe kushtetutën e saj. Dhe për më tepër, kompromisi ishte që Kosova do të lejonte krijimin e asociacionit të komunave serbe në veri. Ja ku jemi sot, 10 vite më vonë. Dhe ky asociacion nuk ka bërë asnjë hap përpara. Nga këndvështrimi im do të thosha që ky është një boshllëk në anën e autoriteteve të Kosovës për të vazhduar më tej drejt kompromisit. Sigurisht në anën e Serbisë jo gjithçka është e përkryer, jam i sigurt, por fakti që policia dhe gjyqësori i Serbisë është përfshirë në Republikën e Kosovës duhet vlerësuar. Ishte kompromis i madh nga ana e Serbisë. Kosovo authorities in moving towards the compromise. Not everything, of course, is perfect on the Serbian side, I'm sure, but the fact that Serbian police and judiciary were put under a Republic of Kosovo, you can appreciate, was a huge compromise from the Serbian side. Mr. Vojvoda, I wanted to bring up the reaction. Doja të përmendja reagimin e jo vetëm kryeministrit shqiptar të Kosovës Albin Kurti, por shqetësimin e të gjithë politikanëve shqiptar, të cilët janë shumë të shqetësuar, pikërisht për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ata kanë frikë dhe e nënvizoj. Kanë frikë se do të jetë rasti për krijimin apo për themelimin e një tjetër Republika Srpska në Kosovë. Prandaj po e zgjatin dhe s'po e zgjidhin as me marrëveshjen e Ohrit këtë çështje. And that's why they are prolonging it or they are not solving it even according to the Ohrid agreement, I guess. I would say that that is an exaggeration, again, that politicians use for their benefit. Let's put this into perspective. I mentioned that the north of Kosovo has about 50,000 Serbs officially. Kosovo is about 1.7 million. Do të thoja që ky është reagimi i tepruar që politikanët e përdorin për përfitimet e tyre. Le ta vendosim atë në kuadrin e duhur. Përmenda që veriu i Kosovës ka rreth 50.000 serbë zyrtarisht. Kosova ka rreth 1.7 milion njerëz. Republika Srpska përbën gati gjysmën e territorit të Bosnjës. Do të thoja se gjërat janë të pakrahasueshme. I përmend sërish të gjitha precedentet e mëparshëm evropian, sepse ato tregojnë që nuk do të arrijnë në kompromis. Është shumë e vështirë. E dim që mes dy vendeve demokratike, Mbretërisë së Bashkuar dhe Republikës së Irlandës, u desh të ndërhynte SBA-ja me një marrëveshje që quhej Marrëveshja e së premtes së mirë, që ndodhi rreth 25 vite më parë. Në rastin që po flasim mes Beogradit dhe Prishtinës, e përsëris, është po ashtu një rast tipik evropian. Nuk është as pak e thjeshtë dhe kompromisi është shumë i vështirë. Siç e përmendet edhe ju disa herë, dëshira dhe vullneti politik, udhëheqja dhe aftësia politike, siç u tregua tani nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut dhe dy kryeministrat e tyre Aleksis Tsipras dhe Zoran Zaev, tregon se edhe çështjet që konsiderohen si më të pasgjidhshmet mund të zgjidhen, por duhet të jenë rezultate të dëshirës dhe të vullnetit. Mr. Vojvoda, you mentioned... Zoti Vojvoda, përmendët kurajon e liderëve politik në për Europë.
Marrëveshja e Ohrit e firmosur, apo thënë ndryshe që nuk është e firmosur, por është e pranuar si nga zoti Kurti, ashtu dhe nga zoti Vučić. E shihni ju atë si një lloj udhërrëfyesi për të ardhmen, si program, si projekt, apo si udhëzues, i cili do të zgjidh mosmarrëveshjet mes këtyre dy rivalëve të vjetër? The two old rivalries? Absolutely. I think that what's called the Franco-German proposal, or more officially the European proposal, where Josep Borrell, the EU High Rep, and Absolutisht, mendoj si ashtu quajturi propozimi franko-gjerman ose më zyrtarisht propozimi evropian, ku Josep Borrell, përfaqësuesi i lartë i BE-s dhe Miroslav Lajçak, negociatori, bashkë me qeveritë franceze dhe gjermane, kanë vënë në tavolinë diçka që, siç e thoni me të drejtë, ishte plotësisht e pranueshme nga dy liderët. Njerëzit në Serbi që e kuptojnë se është nevojë historike për ta zgjidhur këtë, e kanë pranuar marrëveshjen dhe shumica e opozitës ka thënë po për këtë marrëveshje. E përsëris, nuk është fare e lehtë, prandaj kemi këtë zbrapsjen dhe dy hapa pas, një hap përpara. E kam mbështetur marrëveshjen franko-gjermane. Mendoj se çdo marrëveshje ka qenë më pak e mirë se paraardhësja. Prandaj është koha ta zgjidhim në një botë që është në krizë shumë të madhe. Kjo është prova që duam të futemi në Evropë dhe duam të na shohin si vende të përgjegjshme evropiane. Less good than the previous agreements, and thus it is time to resolve it in a world that is in a huge crisis. And again, this is the proof that we want to join Europe and that we will be seen as responsible European countries. A prisni që perëndimi, dhe këtu e kam fjalën për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, Franca, Gjermania, Londra e tjerë, të ushtrojnë më shumë presion mbi protagonistët në fjalë me qëllim që marrëveshja e Ohrit të rikthehet sërish? Absolutely, we're seeing it now, and what is, I think, a demonstration of what you're saying is the fact that the US Secretary of State Anthony Blinken. Absolutisht, po e shohim tani. Një demonstrim i asaj që po thoni, mendoj se është fakti që sekretari i Shtetit të Shteteve të Bashkuara, Anthony Blinken, doli me një kritik shumë të ashpër ndaj zotit Kurti pasi ai nuk ishte këshilluar me komandantët e KFOR-it për të dërguar forcat speciale policore dhe kryebashkiakët, ndonse pati paralajmërime që kjo nuk duhej bërë. Ky është vetëm një shembull që pam disa ditë më parë, gjatë samitit të Komunitetit Politik Evropian në Kishinau të Moldavis, ku organizua një takim mes presidentit Vučić dhe presidentes Vjosa Osmani. Nëse i keni parë fotot, ishte kryeministri Scholz, presidenti Macron dhe zoti Borrell të ulur në një tavolinë duke diskutuar këto probleme. Do të thosha se një gjë e tillë nuk do të mund të ndodhte pa presionin e aktorëve ndërkombëtar. So this is, I would say, this would not have happened without the pressure of the international actors. That's very true. Kjo është shumë e vërtetë. Doja ta përqendroja këtë intervistë zoti Vejvoda në një këndvështrim tjetër. Ju keni shkruar, dialogu i frenuar mes Kosovës dhe Serbisë ka zgjatur për shumë kohë. Shumë probleme varen edhe nga çështje të brendshme politike. Në këtë program, unë kam patur një intervistë shumë interesante me analistin e njohur politik serb, zotin Boško Jakšić. Ai ka thënë, politika e brendshme dhe e jashtme e Serbisë gjatë dekadave të fundit është drejtuar në funksion apo në lidhje të drejt për drejt me politikën, Kosova është zemra e Serbisë. A mendoni ju se është koha të ndryshohet, të paktën retorika, për të vazhduar, për të ecur përpara drejt europianizimit të politikës së brendshme dhe të jashtme të Serbisë? Serbian domestic and foreign policy. It is absolutely time to move on, and Mr. Boško Jakšić is a good friend, and I fully agree with what he said. The rhetoric needs. Është absolutisht koha të vazhdojmë përpara dhe zoti Boško Jakšić është një mik i mirë dhe jam plotësisht dakord me atë që ka thënë ai. Retorika duhet të ndryshojë dhe politikanët, përgjegjësia e politikanëve është t'u tregojnë votuesve të tyre, shoqërisë së tyre, realitetin dhe jo të flasim për atë që është bërë dhe mund të ishte bërë nëse, duke përdorur lidhsen nëse, ç'mund të ishte bërë nëse diçka do të kishte ndodhur. Fatkeqësisht kanë ndodhur gjëra, ka pasoja për këtë. Serbia e humbi luftën kundër NATO-s,
dhe ka pasoja kur humb një luftë. Njerëzit kështu duhet ta kenë arsyen për ta kuptuar kështu realitetin. Por ky është vetëm hapi i parë, pasi tregohet dhe pranohet realiteti, duhet të bëhet një lëvizje drejt kompromisit. Është komuniteti serb në Kosovë, është kisha ortodokse serbe, shumica prej këtyre janë rregulluar tashmë gjatë bisedave të Ahtisarit. E vërtet. It needs now to see full implementation. You see, the fact that when the Tani duhet zbatimi i plot. Fakti që kur gjykata kushtetuese e Kosovës vendosi për tokën përreth manastirit të Deçanit dhe ky vendim nuk është zbatuar për disa vite tashmë, nuk e di nëse janë dy nga qeveria e Kosovës. Kjo nuk flet mirë për sundimin e ligjit në Kosovë, po e marr vetëm këtë si shembull. Për pyetjen tuaj konkrete, mendoj se retorika duhet padyshim të ndryshojë. Mendoj se qeveria udhëheqëse serbe duhet të thotë, ky është realiteti, ne po bëjmë gjithçka për të mbrojtur të drejtat e komuniteteve serbe dhe kishës ortodokse. Mënyra e drejtë është të kemi kompromis që mund të jetojmë në paqe me njëri tjetrin apo afër njëri tjetrit. Kjo është rruga drejt Bashkimit Evropian. Nëse me lejoni të shtoj diçka. With the compromise so that we can live in peace with each other or next to each other, and that is the way towards the European Union. And if you allow me to add something, Serbia needs Kosovo, Kosovo needs Serbia. There is no path. Serbia ka nevojë për Kosovën, Kosova ka nevojë për Serbinë. Serbia nuk ka rrugë drejt Bashkimit Evropian pa arritur në këtë kompromis dhe Kosova nga ana tjetër ka nevojë për Serbinë sepse nuk do të ketë vend në Kombet e Bashkuara një ditë pa arritur në këtë kompromis. Prandaj jemi të lidhur nga fati, jo vetëm sepse jetojmë bashkë, por sepse kemi një problem që duhet ta zgjidhim. Nuk duhet të pretendojmë që historia të fillojë me ne ose të mund ta zgjidhim të vetëm duke folur me Bashkimin Evropian ose SBA-n. Duhet të flasim me njëri tjetrin. To the European Union or the US, we need to talk to each other. You mentioned earlier the German-French proposal and then përmendët më herët propozimin franko-gjerman, pastaj marrëveshjen e Brukselit dhe atë të Ohrit. Përsëri, të dyja palët nuk duken shumë të gatshme për t'i zbatuar. Pyetja ime për ju është shumë e drejtë për drejtë. A mendoni se fuqitë perëndimore, nëse do të mund t'i quaja kështu, do të zbatojnë vullnetin e tyre dhe do të përpilojnë një propozim, siç ndodhi me propozimin franko-gjerman, dhe t'u thonë të dyja palëve, merreni ose lereni, që të mund të vazhdohet përpara, sepse siç e përmendëm, po t'u lëm Serbisë dhe Kosovës, nuk do të arrijnë kurrë diçka në dakordsi të ndërsjellë. Kosova, they will never reach something in mutual consent. I think this is the mistake of the Mendoj se ky është gabimi i komunitetit ndërkombëtar të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Pas marrëveshjes së Ohrit, ata nuk i morën përdore të dyja palët, por u them metaforikisht, për t'i drejtuar në rrugën drejt zbatimit, duke u kërkuar të dyja palëve të bëjnë detyrat e shtëpisë. On this way forward. I think that's the realization that happened now. Gjatë kësaj rruge mendoj se tani do ta kuptojnë, pas këtyre ngjarjeve shumë të forta dhe tragjike që ndodhen një ditë më parë. Siç thash, nuk pres përsëritje për shkak të strukturës në të cilën gjenden të dyja palët. Mendoj se duhet të përsëritim gjëra që janë thjesht të dukshme për të gjithë. I gjithë rajoni të 6 vendet, edhe Beogradi me Prishtinën varen plotësisht nga paratë e perëndimit. Kaq e thjeshtë është. Më pëlqen të them që buka jon lyhet me gjalp, nga investimet e drejtpërdrejta të jashtme nga Evropa, nga Shtetet e Bashkuara, jo nga Rusia, jo nga Kina. Nëse ky kompromis nuk arrihet, ka rrezik. Këtë e dim nga ana serbe që kishin treguar se nëse marrëveshja e Ohrit nuk pranohet, do të kishte pikpyetje nëse investimet do të vazhdonin dhe nëse tregtia me BE-n do të vazhdonte. Kjo s'është një mundësi. Mundësia e vetme është kompromisi, por komuniteti ndërkombëtar ka përgjegjësinë të drejtojë dhe siç thash, t'i marrë përdore. Investments continue and whether the trade with the EU continues. That is not an option. The only option is compromise, but there the international community has a responsibility to lead the way and take them, as I said, by the hand.
A mund t'i marrin përdore, sepse një tjetër marrëveshje u arrit në Mars dhe të dyja palët nuk janë të gatshme ta zbatojnë. Prandaj do të doja ta shtroja sërish pyetjen time. A mendoni se komuniteti ndërkombëtar këtë herë, duke patur parasysh se çfarë ndodhi këto ditë në veri të Kosovës, do të zbatojnë fuqishëm vullnetin e tyre ndaj të dyja palëve, sepse nuk mund të përballohet një tjetër krizë sigurie këtë radhë në zemër të Europës? Crisis in the heart of Europe. As I said, journalists are there to alert to dangers. I do not expect a new flare-up because this was a very serious one. For the first time, NATO soldiers were... Siç e thash, atje ka gazetarë që paralajmërojnë për rrezikun, nuk pres ndonjë shpërthim, sepse kjo ishte shumë serioze. Për herë të parë, ushtarët e NATO-s u përfshin. Se kujtoj, ai ishte viti 2004 kur populli serb u sulmua dhe u dogjën kishat, se dia ishte hera fundit. Mendoj se janë dritat e kuqe, të gjitha alarmet janë ndezur dhe mendoj se komuniteti ndërkombëtar, siç u thot bukur shpreha në anglisht, ka një tjetër peshk për të pjekur, lufta Rusi-Ukrainë, tensionet që janë të pranishme mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Ne jemi një pjesë shumë e vogël e botës. Ne jemi, siç thash, e shumta 16 milion njerëz. Duam të jemi si Evropa dhe të futemi në Evropë. Duhet të mbajmë dhe të marrim përgjegjësi së pari udhëheqësit në plot kuptimin e fjalës. Pastaj komuniteti ndërkombëtar, duke pasur parasysh përgjegjësinë e tij si aktori i tretë i plot në situatë, mendoj se duhet të ketë një qasje më të fuqishme. Siç thash, fakti që kishim një takim mes presidentit Vučić dhe Vjosa Osmanit, sado i shkurtër apo i ashpër të ketë qenë, ishte e rëndësishme që realizuan. Kjo është mënyra për të ecur përpara. Kjo nuk mund të shmanget. Ne kemi fatin që jemi në Evropë, ku ekziston Bashkimi Evropian, që mbetet një projekt paqeje. Pikërisht për këtë duam të futemi sepse duke qenë antar, ka një farë sigurie për paqe dhe sigurisht për të drejtat dhe sundimin e ligjit. Lucky to be in Europe, where there is something called the European Union, which is still a peace project, and that is precisely why we all want to join it, because if you are a member, there is an assurance of peace, and of course, rights and rule of law. Mr. Vejvoda, Zoti Vejvoda, doja t'ju pyesja për mendimin tuaj personal. Ka ndodhur shumë gjëra në Serbi këto ditë. Kemi patur 2 vrasje fatkeqe masive. Kemi patur një artikull të publikuar nga New York Times ku akuzohet presidenti Vučić për lidhje të forta me mafian. Kemi shumë protesta të organizuara në Serbi nga opozita serbe, por kemi njëkohësisht edhe një kundërprotestë të organizuar nga presidenti Vučić. Pra, po ndodh shumë çka në të njëjtën kohë. Cili është sipas jush roli i Kosovës në këtë realitet, apo nëse mund ta shpreh figurativisht në xhunglën e politikës serbe? in this Serbian political jungle? Well, I would say that they are not immediately interlinked. Obviously, everything is linked to everything else. The world is dialectic in that way. But the protests really stem from these terrible 2 tragedies that happened a month ago. Do të thosha që nuk janë të lidhura drejt për drejt. Sigurisht, çdo gjë është e lidhur me gjithçka tjetër. Bota është dialektike në atë mënyrë, por protesta bëhen për këto 2 tragjedi të tmerrshme që ndodhen para një muaji, dhe fakti që qeveria tregoi mungesë empatie duke mos shkuar në vendin e tragjedisë dhe duke bërë deklarata shumë të ashpra kundër atyre protestave të para. Njerëzit thjesht ndjejnë që ka së tepërmi dhunë në medje, në retorikën politike, në faktin që ka një farë mungese në pluralizmin mediatik, sepse mediat e mbështetura nga shteti janë ato që kanë zërin më të fuqishëm, ku opozita s'mund të dëgjohet, siç ndodh në vendet e tjera ballkanike, pa përmendur të tjerat. Mendoj se me këtë kupa u mbush, në kuptimin që njerëzit që nuk dalin zakonisht në rrugë, ata të shtresës së mesme, të ndershmit dhe populli urban, të gjithë thanë që duan më pak dhunë, më pak transmetime televizive ku ka dhunë. Si në vendet e tjera kemi shumë vrasje të grave, shumë dhunë kundër grave, gra që vriten. Njerëzit duan jetë të denjë dhe të qetë, ku udhëheqja i zgjidh probleme dhe nuk i rrit tensionet me retorika të papërshtatshme për vende demokratike që duan të bëhen më demokratike.
a lot of feminicides, a lot of violence against women, women being killed. People want a dignified, quieter life, one where the leadership solves problems and not raises the tension by a rhetoric that is inappropriate for a democratic country that wants to be more democratic. And one final thought, because we arrived at... Edhe një mendim të fundit, sepse kemi arritur në fund të kësaj interviste, zoti Vejvoda. Ambasadori Amerikan në Beograd, ambasadori Christopher Hill, të cilin besoj se njohin të gjithë për aftësitë e tij, është shprehur. Elementi më i rëndësishëm që doli nga bisedat në Ohër është se Serbia e ka përqafuar të ardhmen e saj europiane dhe ka një plan të qartë si të arrijë atje. Ka dhe shumë punë, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë këtu për të ndihmuar. But the United States of America are here to help. Indeed, Ambassador E vërtet, ambasadori Christopher Hill është ndoshta një nga diplomatët amerikan më me përvojë, është gjithashtu një nga diplomatët amerikan që di më shumë për rajonin ton, sepse ka qenë i përfshirë që në fillim. Mund të shtoj edhe që kjo administratë amerikane, duke filluar me presidentin Biden, pastaj me sekretarin e shtetit Antony Blinken, janë njerëz që janë përfshirë në çështjet tona. Secretary of State Antony Blinken are people who have been involved in our affairs. Edhe Jim O'Brien në këtë kohë. And Jim O'Brien, indeed, who was at Rambouillet. E vërtet, edhe Jim O'Brieni që ishte në Rambouillet me Christopher Hill, që ishte edhe diplomati i parë që erdhi në Beograd pas rënies së Miloševićit. Nuk kemi administratë më të mirë amerikane për të kushtuar dhe për të na ndihmuar, sepse nuk mund ta bëjmë vetë. Fatkeqësisht na duhet pak ndihmë nga miqtë tanë jashtë shtetit dhe shpresoj të mund të na japin atë mbështetje dhe ndihmë edhe në rajonin tonë në përgjithësi. To our region in general. Pyetja ime e fundit fare. A shihni dritë në fund të këtij tuneli? Shikoni një tunel të shkurtër, apo kemi ende shumë rrugë në këtë tunel që po bllokon lëvizjen e këtyre vendeve drejt integrimit evropian? The move of these countries towards the EU integration. Thank you for that final question. I'm an optimist by nature, but because my... Faleminderit për këtë pyetje të fundit. Jam natyrë optimiste, por nga që vendi im i quajtur Jugosllavi u zhduk para syve të mi, të cilën s'ja uroj kurrë askujt ta përjetoj, si shkencëtar social ishte një mësim i madh. E liga në histori mund të rikthehet, ndaj duhet të luftojmë gjithmonë për liri më të madhe, për dinjitet, liri dhe të drejtat e njerëzit. Prandaj sot jam optimist i kujdesshëm dhe e shoh që gjërat do të ecin përpara, sepse nuk jemi vetëm. Jemi të detyruar me mënyrën më të mirë nga projekti evropian, nga fakti që të gjithë duam të bashkohemi në familjen evropiane. By the fact that we all want to join this European family. Zoti Ivan Vejvoda, faleminderit shumë për kohën dhe për mendimet që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Është kënaqësi për mua. Faleminderit shumë. Zoti Egro, faleminderit shumë për këtë ftesë. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.